Shembull e ke vendos nesër me shku me lujt një lojë. Sport s'ka. Do me ja dhon diku 1 2 0 x ku e di. Ama tu shku njoni kur dale pi aty nervoz. U ka nervozu, pse s'i ka dal. Ka hup në Argentinë atje në ligën e dytë dikush. E di ti a ke dhon Milan Inter ta ka marrë menja me taminin, ama ato lojat atje ligën e dytë tretë për shembull në Island. Në Shkockë, në Bangladesh, kush i di ato lojat, ato ekipet, a i di dikush? E ato të hapin një lojë në Bangladesh, ose në Indi, ti hiç s'e di, sa futboll a okej janë. Se s'e di, s'e di, s'e ki ni. Edhe e humbë se nervozohesh, del punë me grujen, del punë me frigoriferin te shpia, e then Dalinskin, e then televizorin, plazmën se e ki ble. E kush ta ka fajn? Edhe unë tash kur e shoh këtë problem, se si ban ai, edhe unë çka tha, ja, valla, s'po shkoj, kam edhe unë. Se ai s'i ka humb, po e humbi edhe unë. Do me thonë ti mësohesh e mëson veten, e edukon veten me gabimet e dikuj tjetër.